Para disa ditësh u publikua një video ku shikohej Loredana teksa puthe nga një fanci i saj, por si është e vërteta pas kësaj videoje. Loredana Brati ka reaguar në Instagram duke u shprehur: "Isha e ftuar në një event dhe të ftuar kanë qenë dhe të tjerë. Kemi qenë dhe varg dhe djali ka ardhur në momentin me të cilin ne kemi zbritur nga aty, pra për vetëm disa minuta. Kishte edhe fanca të tjerë të cilët kishin marrë vesh që isha në atë vend dhe erdhën të më përshëndesnin të bënin foto. Djali ka ardhur si fanc për të kërkuar foto dhe një video përshëndetse, madje e dridhe dora nga emocionet. Dhe për të qenë sa më humane, thash ato fjalë. Krejt pa pritur erdhi kjo puthi që më vendosti goxha në siklet." Ajo madje ka publikuar dhe mesazhet me të rinj, ku sipas saj e bëri që disa herë po tentohet të dëmtohet imazhi. Është hera e dytë që tentohet të njolloset emri dhe morali im padrejtësisht dhe kjo situatë ka filluar të më lodh. Nuk do të doja kur të isha detyruar të merresha me këto çështje, por këtë herë nuk më mbetet zgjidhje tjetër veçse të publikoj bisedat dhe provat përkatëse. Mjaft është mjaft. Jam njeri dhe mbi të gjitha jam vajzë me vlera, me integritet dhe me një dinjitet. Nuk do të lejoj askënd të përpiqet të njolloste emrin dhe mbiemrin tim. Nuk do doja të arrinte deri këtu, por ajo që ndodhi në një media kombëtare e kaloi çdo kufi. Tani është koha ta mbroj veten me fakte, deklaroi Loredana në profilin e saj Instagram. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.